Në Yerevan të Armenis, Kosova do të nis një etap të re. Përballja me armenët shënon ndeshjen e parë të Dardanëve në drejtimin e përzgjedhjes të ri frankofoda. Një ditë para ndeshjes miqësore, Gjermani flet për punën e bërë për 4 ditë e skuadra e tij e re. Schönen guten Tag. I kemi zhvilluar disa seanca stërvitore shumë të mira në Prishtinë. Gjendja e futbollistëve është e mirë, por edhe problemet na kanë përcjell pasi Amir Rahmani dhe Milot Rashica kanë pasur disa probleme të vogla muskulore, por do të jenë gati për ndeshje. Milot Rashica. Në konferencën për media në të cilën gazetarët nga Kosova nuk u pan, Foda shpjegoi se cili është stili lojës që ai dëshiron të implementojë te futbollistët. Në 3 ditët e kaluara kemi punuar shumë në aspektin taktik. Unë duam një skuadër agresive në fush sepse duam futbol të shpejt. Kur e kemi topin të sulmojmë me shpejtësi dhe agresivitet, e gjithashtu kur topin nuk e kemi, duam që shpejt ta rikthejmë në pronësi. Ani pse vetëm miqësore, Vedat Muriqi thotë se kjo ndeshje është e rëndësishme për Kosovën. Jemi përgatitur shumë mirë, edhe fizikisht po edhe mentalisht, edhe pse është një ndeshje miqësore. Për neve është me rëndësi fitu ndeshjen, sepse duhemi të adaptohemi dhe të mësohemi me fitore. Ndeshja Armeni-Kosovë zhvillohet të premten me fillim në ora 17:00. Kjo është ndeshja e pare e muajit, pasi Dardanët të martën ndeshën me Hungarinë në Budapest.